Kisha vite pa marrëdhënie, jo sepse nuk doja, por sepse jeta më kishte mësuar të mbyllesha, të rrija në heshtje, të mbaja distancë. Vitet kalonin njëri pas tjetrit dhe unë bindja veten se isha mirë kështu, e fortë, e pavarur, e paprekshme. Të paktën kështu u thosha të tjerëve. Në të vërtetë, çdo mbrëmje kishte një boshllëk që nuk e mbushte as puna, as miqtë, as zhurma e qytetit. Më ishin mësuar me vetminë si me një pallto të rëndë. Të mbronte nga i ftohti, por të lodhte shpatullat. Kisha harruar si ishte të presësh një mesazh, si ishte të ndiheshe e zgjedhur, si ishte të lëshoje veten pa frikë. Dhe sa më shumë kalonin vitet, aq më shumë bindesha se ndoshta dashuria nuk ishte më për mua. Pastaj, pa paralajmërim erdhi ai moment. Jo si në filma, jo me muzikë dramatike, apo shikime të ngadalta, erdhi thjesht, në një ditë të zakonshme, kur nuk prisja asgjë. Dhe pikërisht atëherë ndodhi. Diçka u çlirua brenda meje. Ishte sikur gjithë ato vite të përmbajtura, gjithë ato fjalë të pathëna dhe dëshira të shtypura u ngritën njëherësh. Dhe unë e bëra si e çmendur, pa llogari, pa plane, pa frikë. U hodha me kokë, si dikush që ka qëndruar shumë gjatë nën ujë dhe më në fund merr frymë. Qesha me zë të lartë. Fola më shumë se ç'duhej. U dashurova shpejt. Ndoshta shumë shpejt. Nuk numërova rreziqet, nuk pyeta veten. Po sikur të lëndohesh? Për herë të parë pas shumë vitesh zgjodha të ndjej edhe nëse do të dhembte, Dhe kjo më bëri të ndihesha e gjallë. Ndonjëherë e shikoja veten nga jashtë dhe e mendoja. Kjo nuk jam unë. Unë, që dikur isha e kujdesshme, e matur, tani po sillesha si e çmendur, si një vajzë që nuk kishte asgjë për të humbur. Por ndoshta pikërisht kjo ishte e vërteta ime e re. Ndoshta ajo çmenduri nuk ishte dobësi, por guxim i vonuar. Sigurisht, jo gjithçka ishte e bukur. Kishte momente pasigurie, net pa gjumë, frikë se mos gjithçka do të përfundonte keq. Por edhe këto ishin pjesë e jetës, që më kishte munguar. Më mirë një zemër që rreh fort sesa një që rri e qetë nga frika. Dhe sot, kur kthehem pas, nuk pendohem. Edhe nëse gjithçka nuk zgjati përgjithmonë, ajo periudhë më kujtoi kush isha. Më kujtoi se pas viteve pa marrëdhënie, pas mureve që kisha ndërtuar, unë isha ende aty. E aftë të dashuroja, e aftë të çmendesha pak, dhe mbi të gjitha, e aftë të jetoja.